47 kandidat që janë pjesë e listave zgjedhore në Kosovë janë shpallur fajtor për vepër penale me një vendim përfundimtar të gjykatës në 3 vitet e fundit. Këtë e ka bërë të ditur zëdhënësi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Valmir Elezi, i cili tha se 15 nga 28 subjekte kanë kandidat që kanë probleme me ligjin. Nga përgjigja që kemi marrë nga Këshilli Gjyqësor i Kosovës, rezulton se 15 nga 28 subjektet politike që kanë aplikuar për certifikim kanë kandidatë të cilët nuk janë në përputhje me nenin 29 të ligjit për zgjedhje të përgjithshme, Germen Q, e cila specifikon se kandidat për deputet nuk mund të jetë një person i cili është i shpallur fajtor për vepër penale me një vendim përfundimtar të gjykatës në 3 vitet e fundit. Në përgjithësi, janë 47 kandidat nga rreth 1080, të cilët janë shpallur fajtor për vepër penale me një vendim përfundimtar të gjykatës në 3 vitet e fundit. Elezi shtoi se pas pranimit të këtyre përgjigjeve, zyra për regjistrim të partive politike dhe certifikim do të përgatitë rekomandim për aprovimin apo refuzimin e certifikimit të subjekteve politike dhe kandidatëve të tyre.